Pas spektaklit më të madhërinor të organizuar në qytetin e Korçës me pjesëmarrjen e gjimnazistëve nga gjithë qarku, të rinjt pogradecar vendosën që performancën e tyre ta shfaqin edhe në Pogradec për të gjithë ardhasit e këtij qyteti. Kanë qenë nxënësit e gjimnazeve Muharrem Çollaku dhe Gjergj Pekmezi, të cilët dhuruan shumë emocione për publikun në këtë spektakël rinor. Ky koncert sill talentet e reja të Pogradecit, ku kanë larmishmëri në aktrim, në këndim, në kërcim, në recitimin e poezive. Unë po mundohem që skena e Pogradecit të ketë akoma edhe më shumë aktivitete, edhe sidomos me të rinjtë, sepse Pogradeci ka nevojë për pak frymë rinie. Ne dëshirojmë të promovojmë rininë e qytetit të Pogradecit, gjimnazistët të cilët kanë dëshirë të shpallin talentet e tyre, të tregojnë se çfarë dinë të bëjnë më së miri, edhe të ftojmë pjesën tjetër që të na bashkohen edhe sa më shumë të rinj të promovohen në qytetin tonë. Gjatë këtij sezoni turistik pritet që në Pogradec të jenë të shumta aktivitetet rinore që do të organizohen, duke nxjerrë në pah talentet e reja, por edhe duke gjallëruar edhe më shumë jetën në qytetin liqenor.